tani pak. Ka idenë. Mariana, vazhdoni aludimet, po kësaj radhe në kokën tuaj. Po. Sepse do duhet që të kalojmë në një moment që s'është as pak loj. Ça thon? Do të vi këtu në skenë zarfi me vendimin e televotimit. O bo bo. Ami Koral. Ju lutem mos sillni zarfin me vendimin e publikut. Derit. Është pikërisht ky zarf i cili do të përcaktoj vazhdimsinë e 8 fermerëve të skuadrës blu që ishin pjesë e këtij televotimi të parë. Fermer, për mes televotimit, të hapur që prej së hënës mbrëma, publiku ka përcaktuar këtë rënditje për zgjedhjeje. Fermeri që ka marrë më shumë vota është si i preferuari i publikut, Dionisi. Kush e pason? Është ai apo ajo? Fermeri i dytë, më i votuar nga publiku, është Mariana. Rënditja vazhdon. Sipas votave të publikut, me 1. Fermeri i radhës që ka marrë një numër të konsiderueshëm votash është Qiljeta. Pason me vota Roberti. Duke mbërritur kështu në treshen më pak të votuar, Albano. Rigelsa dhe Niko. Rigelsa e para fundit. Do me thënë? O Fioraj, ma na thune i laft, lutëm. Ky ishte rezultati televotimit për sot. Dy më pak të votuarit ishin Rigelsa dhe Niko. Po prit pra se të shi i fundit. Fermer. I fundit. Po prisni të mësoni vendimin e Agajit për dy më pak votuarit, apo jo? Po prisni të mësoni se cili prej dy më pak të votuarve rrezikon qëndrimin e tij në fermën VIP. Dhe unë sigurisht që do t'ua them tani. Më dëgjoni me vëmendje. Ju
Ju gjatë gjithë këtyre ditëve keni besuar se televotimi i publikut ishte për të nxjerrë dy më pak të votuarit në ekipin blu, por... Në të vërtet, publiku ka votuar për më të preferuarin ndër jush. Që që Zdela Smjoli? Do më thonë nuk do... Apo jo? Qka do të thotë? Zdela si! Se, Rigelsa dhe Niko... Nuk jeni në rrezikun që mendoni. Bravo! Qka do të thotë se... Dionisi! Emrin e të cilit unë e thash të pari në këtë votim... është i preferuar i publikut... Por qëfar do të ndodhë tani me të? O, Fioral, pa të lutëm një... Se mua, guys, më hapë telefonin. Të lutëm në shpjego, a do dali kush, a s'do dali kush, se këtë s'po kuptoj. Jo, pra jo, është pëtun, pra s'do dali. A, pra shumë mirë, pra. Shumë të shpjegu një t'i qka tjetër, po? Qa do të vendionisë, dorisë të shpja mirë, po? A, i do bëjë dorinë një shpjit të mbukur, besoj. I preferuari i publikut. Duhet tëftoj tani në një duel njërin nga fermerët e skuadrës së kuqe. Ajde, ajde, atëherë, atëherë. Oke, tani e kuqe. Buçkon, ajde, buçkon. Më dëgjonim. Më dëgjoni, sekund, ajde këtu, ajde këtu, ajde këtu. Ajde. Sfida, më dëgjonim. A të dvjetëm? Po, po, të gjem, të gjem. Sfida mes dy fermerve do të bëhet për të fituar imunitetin e ti dhe të ekipit që përfaqëson. Hajde na nderota. Nëse do ditemi vetuaj. Dhe kush e humbet këtë sfidë, çon veten së bashku me të gjithë ekipin e tij në televotim kësaj radhe për eliminim. Nëse do ishte fermere, duhet zgjidhte një fermere. Do të më sjell mashkullin. Do t'ua shpjegoj edhe një herë. Do rrihet me grushta. Ulu Albano, kujtë Albano. Dionis, po. Ki parasysh. Votuam pra. Që ky votim të dha të drejtën që të zgjedhësh ti atë me cilin do sfidosh. Nga grupi, nga ekipi kuq. I buçkom duhet. Dhe duhet jetë se s'bën një djalë. Mund të zgjedhë... Gjashta kuptojmë ne... Ama zgjedhja që ti do të bësh në këtë përbalje, rezultati i kësaj përbalje do të përcaktoj se cili fiton imunitet dhe cili shkon në televotim. Dhe këtu nuk flasë vetëm për ju të dy, por po ashtu për ekipe që përvajsoni. Pra nëse humbet ti, Dionis, në këtë përbalje, ti bashkë me ekipin tënë shkoni në televotim. Nëse humbet duelisti tjetër, shkon ai së bashku me ekipin e tij në televotim. Je i qartë? Javën e kaluar fituam që të dali preferuari i grupit blu që na sfidoi ne tani këtë prime. Po Gloria, javën e shkuar ju keni menduar, atëherë më dëgjoni, ju lutem t'ju sqarojm pak. Okej, kuptuam. Okej. Agai ka zgjedhur këtë lloj forme për t'ju luftuar. Në sfidën që humbët. Ekipi blu që ishte humbës, ju bëtë mendonin që do t'ishtë në një televotim për eliminim. Ndërko, televotimi që është hapur ditën e hënë, ka qënë për të zjedhur pikërisht të preferuarin. Moment që do t'na qonte në këtë pikë. Ky i preferuar do të zjedhë duelistin nga ekipi tjetër. Dhe është kjo sfit që realisht do t'ju qojë juve në një televotim. Sepse javën e kaluar, javën e kaluar... Dionis, është momenti ju që të zgjedhësh. A duhet të zgjedh femër apo moshë? Jo, moshë. Duhet se zbën të jetë burrë, duhet jetë se zbën brënda gjinis të ndërë. Të buqë në kam qik frikë. Që sfida sigurisht të jetë e barabartë. Lori është me i fortë. Janë të shpejt ata më. Lori në këtë fortë. Jo, Flori. Are buqëka. Në buqëka. Ja, dy boksire, që do ndeshin me grushta. Besi, urdhro. Motivoj të lutem. Hajde, quna, buqko.
Se duket sikur të dy rivalët që kanë shumë për të humbur, por edhe shumë për të fituar, a? Jeni të dy patriot. Jeni të dy patriot. Mirëdit Puk. Mirëdit Puk, e mirë se aty ju ka. Kështu që e rëndësishme është domethënë që janë të dy patriotë dhe do kemi një sfidë mes dy patriotësh. Tani më thuaj se kur duhet unë që të shpjegoj sfidën. Megjithatë Buçko, ti je gati Buçko? Jam gati. Je gati? Po. Dionis, je gati? Gati. Ashtu, çik motivim të shihim me njëri tjetrin. Okej. Më thuaj Fior, duhet vetëm di se kur duhet dalin që të bëjnë gati për përgatitje. Po, ne do t'ju lëm gati që të bëheni, domethënë bëni ato motivimet e fundit që mund t'ju duhen përpara sfide, ndërkohë që do të shkoputemi për pak sekonda dhe do të rikthehemi një herë tek ju. Në rregull? Sfida do të zhvillohet pas publicitetit. Si e shohim këtë zhvillim të fundit? Sonila? Okej, kjo ishte ballafaqimi i parë i një pjesë të banorëve me preferencat e publikut. Ata vimësisht ne dëgjuam gjatë mbrëmjes sot thanë nuk e dim si perceptohemi, nuk e dim si përftohemi, nuk e dim se na pëlqen. Kështu që kjo lloj renditje tani ndryshon pak dinamikat edhe brenda për brenda, ku ata që janë më të preferuarit mendojnë që loja e tyre ose sjellja e tyre është ajo më e duhura. Ata që janë më pak të votuarit kanë shansin që të bëhen më protagonist. Në rast se skuadra e Dionisit do të jetë ajo që do të humbas sfidën dhe do të dalë në finale. Kështu që kemi hyrë në ka filluar të ndizen mirë motorët. Duke pasur parasysh gjithë historikun se si e ka përjetuar Buçko deri më tani këtë eksperiencë të re dhe faktin që është përballë pikërisht Dionisit, të preferuarit, të deklaruar të preferuarit të publikut. Do ta intimidoj kjo gjë? Do ta zbeh? Varet se si apo do të jap forcën që pikërisht. Shpeshherë Fioralba vënë tek njerëzit, tek biles tek ata që duken më të doptit, shpeshherë fshihet brenda tyre një po themi ne tharm, një enzim force, e cila të lë pa fjalë. Unë shpresoj të jetë ky rasti edhe për një inkurajim ndaj Buçko, sepse Dionisi sido që të jetë ka preferencën e publikut dhe dihet i fortë. Po, a do t'i hap rrugë Dionisi duke pasur parasysh se sa shumë mund të fitoj dhe të humbas nga kjo sfidë? Unë personalisht mendoj që po, mendoj dhe që Dionisi është një lloj lojtari, i cili nuk mendoj që do ketë ulje për shkak të pëlqimit nga publiku, sepse ka një farë pasigurie, për pëlqe në vetvete, për pëlqehet pikërisht për këtë gjë, sepse ai është vetvetja. Pra nuk përdor një strategji të caktuar. Dhe është vënë re që njerëzve i pëlqejnë shumë njerëzit e vërtet dhe Bonaccio. Dhe e gjenë veten shumë afër atij në mënyrën se si flet, në mënyrën se si i bën gjërat. Dhe nuk mendoj që kjo gjë do t'i ndikoj për keq. Mendoj që është diçka komplet gjenuina. Është një rjedhoje e ati që aji është në të vërtetë.